Në mbledhjen e parë për 2024-ën, pas Ali Berishën i arrestuar në shtëpi, kryesia e ri themelimit i kërkoi çdo demokrati të hidhet në betejë për të shpëtuar vendin dhe azgjësimin e opozitës nga armiku i demokracisë Edi Rama. Partia Demokratike e Shqipërisë dhe demokratët janë në luftë me Edi Ramën. Çdo demokrat dhe çdo demokrate, çdo drejtues dhe drejtuese e Partisë Demokratike dhe strukturave të saj duhet dhe do të hidhet në betej. Është koha të përgjigjemi armikut ton me mosbindje civile me një betej pa kthim. E drejtuar nga numri 2 i ri themelimit, Flamur Noka i tha kryesisë se është koha e mosbindjes civile në të gjitha strukturat drejtuese të demokratëve. Për Sali Berishën tha se ai është udhëheqësi i Shqipërisë dhe jo vetëm i opozitës. Dhe për këtë arsye Altin Dumani është kthyer në mburojën e Edi Ramës për t'ia fshirë emrin nga dosjet e krimit dhe Sali Berishës nga historia. Harxhon mijëra dollar në një natë për të fjetur në hotelin e Trumpit. Pasi flinte në hotelin e Trumpit, shkonte dhe darkonte me McConigalin, të cilit i paguante qindra mijëra dollar për të lobuar kundër Partisë Demokratike për të shpallur Sali Berishën non grata. Edi Rama nuk hetohet, sepse ka mburoj, dhe mburoja janë mercenarët e skapit, janë dumanët e të kompani. Si edhe kryetari i tij, Flamur Noka përsëriti akuzat në SPAK, organizatë kriminale dhe drejtësi e poshtër, që nuk heton krimet e qeverisë socialiste, por burgos politikisht Sali Berishën për llogaritë Edi Ramës. Ata që konservator.